rreth 250 deri në 300 dylymë luleshtrydhe në pushtetin e ujit. Për momentin. Dëmi është shumë i madh. Rasti është i përsëritur, herë 5 gjë nga 2015 dhe masa për mbrojtjen e këtyre nuk është marrë asnjë gjë. Përkundrazi, neve na kanë penalizuar me argjinaturën që është bërë aty tek mbrojtja e Çervenit, me justifikimin domethënë që do mbrojmë banesat, por neve na dëmton më shumë, biles mbrëm këtu, për herë të parë pas kaq vitesh është futur ujë këtu tek në stacioni elektrik dhe te pompat e ujit pish. Pavarësisht se këta këtu nuk e nxjerrin atë. Mbrëm këtu kanë ikur gjithë, këtu e kanë lënë këto vetëm sepse u përmbyt stacioni këtu. Herë e parë pas kaq vjetësh. Nga 74 ka dalumi për herë të parë, këtu është përmbytur. Stacioni i pishë. Prandaj edhe Fieri edhe mbrëm u ndërprer energji elektrike, ne s'kishim, edhe ujë po s'do ket, edhe për një javë ose s'do ket. Për momentin kjo është. Tek luleshtrydhe. Luleshtrydha është në fazën e prodhimit të saj. Sa i dëmton juve kjo? Na dëmton jashtë masë. Ne tani kemi atë, domethënë, prodhimin kryesor të luleshtrydhës. Domethënë, gjithë tani kemi hedhur lek. Tani ishte momenti për të marrë. Ne u mbytëm. Për momentin tani u mbytëm, tani se çfarë do bëhet, se ndihma, se nga ana e qeverisë, jo do shpallim gjendjen e jashtëzakonshme. Tani nuk duhet, domethënë, nuk dua të di unë për shembull apo dua sa sera janë të mbytura këtu që të shpallim ne gjendjen e jashtëzakonshme. Domethënë, sa duhet të përmbytemi më shumë akoma që të shpallim këtë gjendjen e jashtëzakonshme. Për ne këtu katastrofë të madhe na kjo nuk ka. Për ne si fermer, si nuk ka. Tani zoti ai shteti tani e ka në dorë. Do na ndihmon, do na lë ashtu shkret, ti themi. Po hua që është situata e përsëritur për të 5-ën herë, jeni dëm shpërblyer më parë? Asnjëherë, vetëm vitin e parë, vetëm vitin e parë na ka ardhur këtu kryeministri, na ka premtuar që do jap 100%, ne e kemi thënë do na japësh 50%. 50% nuk i duam. Nga 100% të premtimit të kryeministrit kanë vlerësuar 30% të dëmit dhe nga këto 30% na kanë dhënë 10% të dëmit. Vetëm vitin e parë. Vitin e dytë me radhë, herë 5 kësaj radhe nuk ka shkelur këtu kem robi. Nga anë shtetit. As edhe një rjade kësaj radhe, po mos lajmëroni neve juve, këtu do ishte sikur s'kishte ndodhur asnjë gjë. Këtu është për katastrofë. Katastrofë po shumë e rëndë. Sepse është rasti i përsëritur, nuk hajde herën e parë se hajde s'do vi më. Herën e dytë hajde se edhe kësaj radhe. Herë e 5 edhe mos mirën masa ose mos shpërblet fermeri për desën për lekun që ka hedhur aty. Po është kulmi. Ne me këtë punë ushqemi, ne s'kemi të ardhur tjera. Me këtë punë. Tani vodra në rrugëve. Ose neve, që të themu tani të themi do ikim jashtë. Ku do vemi? Çfarë do të